Për sot do bëjmë croissant me Nutella ose çoko krem. Përbërësit janë miell, maja, qumësht, një vezë çoko krem Nutella, krip, heavy cream dhe sheqer. Në fillim do ngrojmë qumshin, do hedhim majan dhe i përzijmë dhe do i lëmë derisa të treten, ndërkohë do fillojmë të përgatisim brumin. Do marrim jenë, do rrafim një vezë, do hedhim evi krimin, hedhim kripën, sheqerin, qumshin me majan, mielin, dhe kur të kemi zën brumin, do lëmë të pushoj një orë, do ndajmë në pjesë, dhe mbas andaj do t'i hedhim mbushjen dhe do lëmë përsëri në një tepsi, derisa të vinë dhe të bëhen gati për pjekje. Të gjitha procedurat do t'i shohim përsëri një nga një. Tani fillojmë përgatisim brumin. Kemi ngrohur gjysmën e gotës të qumshit, i hedhim edhe majan. E përzijem majan dhe lëm të pushojë derisa të tretet. Kemi kthyer një kokë rrezë. Hedhim edhe evi krimin. I bashkojmë së bashku. Hedhim sheqerin. Hedhim kripën. Hedhim edhe qumshin me gjithë majan. Të gjithë masën e bëjmë të një kaqme. Në ndërko, edhim edhe mjelin pjesë-pjesë. E përzim e tel dhe në fund e punoj me dorë. Me tani e punoj me dorë deri sa të nam lidhet nga bed masa e njëjtë. Tani e kemi përfunduar së ngjeshur i brumin. I vëmë i kapak dhe lëmë të pushojë për rreth një orë. Tani fillojmë përgatisim korosantët. Tani brumin marrim dhe ndajmë në 4 pjesë. Dhe çdo pjesë e bëjmë në tokëta. Në këtë mënyrë dhe në këtë formë i bëjmë të katra pjesët. Kemi hedhur pak miell në tavolina e punës, edhe pak miell lart mbi brumin dhe fillojmë e hapim brumin. E hapim në formë kërse gjati. Tani e kemi hapur në formë kërse gjati. Në pjesë të brumit marim edhe presim pjesët tre këndore.
Tani marim dhe ju hedhim nga një lukë çoko krem. Tani marrim i mbledhim duke bashkuar sepat dhe duke i përdredhur dhe duke i vendosur në një tavë të cilin e kemi lyer më parë me pak e ndyrë. Në këtë mënyrë vazhdojmë i mbledhim të gjitha korosantët derisa të kemi përfunduar të gjithë brumin. Kështu vazhdojmë dhe me pjesë të tjera të brumit. Munduar croissantët të mbushura me choco creme. Tani i lem të vinë. Tani që ka ardhur brumi i croissantëve, i marrim dhe i lyem me pak qumësht të cilin e kemi përzirë me pak mjalt. Në këtë mënyrë vazhdojmë i lyem të gjitha dhe i kusim në furë për t'i pjekur. Dhe croissantët përfunduan pikjen, i lem të ftojnë dhe i servirim në pjatancë. Janë këto croissantët, i kemi serviru në pjatancë. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë mirë!